maksimalisht më me butësi, mirë po ata kanë ashtë përsin dhe ajte, apo si dhe noshë, se nuk e dojnë. Thuti kjo feja jonë është feja Turkut. Nuk është feja e Turkut, për vloja. Kjo feja Allah, që përnë tala. Nëse këthemi na, na thoi neve që ju du të këthemi në origin, jo, në në origin nëse këthemi du të me qenë pagan. Se na paganimi konë në origin. I lirtë kanë qenë pagan, kanë dhuru dile honë. A për kuptanë? A po thonë ju në regjin se të krishterët thon, katolikët thon që ju e keni tradhtuar fenë juaj. Se ju keni qenë katolik? E keni pranu kordhas Malia e keni pranu. Mirë, para ti ti çka e ke? Ikon e ortodoks. Edhe ti e paske tradhtu. Çu bën ortodoks tash? Jo, po ortodoks nuk bum se Rusia dhe shka viën ortodoks. Ortodoksi e kon. Skënderbeu ka lind ortodoks? Ortodoks ka qenë u bë musliman, që ka dik? Katolik. A këmë tani? Po nëse këthejmi në bos, atër që u në pagan. Pastaj nëse këthejmi të kë, të kë turqit, fja turqve nuk ka qenë islame, edhe ata në rigjin nëse këthejnë, kanë me qenë, jo musliman kanë me qenë. Atëra mundet me orë një nacionalist turk edhe mjë thonë turqve aty, mjë thonë këthe unë i kanë qenë babat e babalarve t'jujtë. Po dhe rapt, A mund të them se ju po thoni feja arabi, feja turkut. Mirë, nëse kthehemi në bazë, arabt kanë qenë mushrik. A kanë qenë mushrik? Muhamedi baba i Muhamedit alayhi salatu sallam dhe nëna e Muhamedit alayhi salatu sallam, vdekë jo musliman. Atëre, kjo është feja Allahu Allah, subhanahu wa taala. Allahu subhanahu wa taala, subhanallahu, të kanë dheru o ti shqiptar. Midis Evropës, midis Ballkanit, midis ka përzgjedhë ty ta, krejt i ki për rrath ju jo musliman, edhe ti nuk je falendërus dhe rusë në Allah. Ma që t'i ki jo musliman, ma lezës t'i ki jo musliman, sërb t'i ki jo musliman, kroat t'i ki jo musliman, shqiptor të dhe bësh Allah subhana u tala i përgjodhi. Që ta shqiptor dhe që ta bësh njak, kanë mu bo sebeb, që islami ka mu përhap në Evropë. A për ti më shfar mirësi më ma dhe ta ka dhonë Allah subhana u tala ti? E ti mu më, më thujo feja turkit, feja arabit, feja Thea Allahot, o inderun, feja e Allahot, supano tala. Kjo thea po triumfon, e te qore, e pisho, do vido, a di mërsa jo muslimoni të e pranu islamin? Sa francezi, edhe më shumë gro, femna. Më shumë femna po e pranu, po. Kjo është edhe një goditje nda jo muslimoni, nda anti-islamistave që thënë që islami i, i terrorizën femnat apo, i ndalon nga të mirat apo nga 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 ku e di unë çu kanë ato shprehjet e tyre ndërsa ato vetëm me dëshirë po e pranojnë islamin vetëm me dëshirë hinin në politikë tupe që shonë tu e pranu çdo ditë tu e pranu pse se me lexim e ka edhe tu ka në lot në sy e shpresh shahadetin ti këtu bove bab gjysh musliman çu është edhe kundërshtesh fen Allah subhanahu subhanahu te ta taala